E buxhetit e folëm, ti e ke mendimin tem, po herë largona, herë afrona, Po se je tu bo toksik, bro, në sjellje. Po çfarë sjellje? Po dhe se ti e din që unë jam i lidhur emocionalisht me ty me Lune, edhe jo këtë pjesë jeni tu e lujt. Çka je tu fol pa lidhje, o vlla? Çka je tu fol pa ja, lidhje? Që je tu lujt jo, ama që je pak toksik pa e dit që je, je. Jam toksik pa Po që që jam, që që jam prej fillimit, po pse po ta lujt qëta, jam ka të largona. Bro, na jena me një shtëpi, s'kena ku e çona një një tjetrin, po me të largu ty me qëllim, që ti me marrë mas mu. Ti e ban. Ti më ke thënë mu që unë e baj, por realisht ti e ban. A jo, be normal. You play too much. Klod! You play too much. Bro, you're so funny. Pasha, zotë, veç fakti që të shkon ky sen, man. What the... Po ti kishe cigare, këshër, unë e fola me Dolqen. Okej, unë e pjesë, buxheti ishte 50% për secilin. Unë e fola me Dolqen, pjesa e unë ja kam marrë kësaj cigaret. Unë e kam furnizu këta me cigare, kështu që automatikisht buxheti është 50%. Po unë, me pjesën teme, kam marrë edhe ushqime. Unë i thash Albes, po du me të kundërshtu, vetëm për faktin sepse një sekond, të më le të flas lutem. Alba ditë, Alba ditë, kur filloi sfida, tha, ta bëjmë këtë sfidën mirë, mos ta hupim sfidën e kënej. Si që ka Limin, vetëm ju desh teshët me ndru me Dolqen. E dim këtë. Po, edhe unë e që tash, unë që të po, provokova po, po. Alben, sepse e dita që e nxej. Okej, e bona. Tjetra, une, kur thash për buxhet se cili ta marrin, A një Dolqe... atë tash të që ajo, e nxej. Po, ti e paske bo për Alben e krejt. Po, në momentin që ti thu, o, Dolce e ka zero, unë, ngam, Dolce e ka vendos të me kërë individual. Okej, po, mundet edhe më bo, Pa ju e thatë... Po na mund na me vendos, po do të me vendos se cili. Okej, po. Po qa po du me thonë unë është që ja nisi keq, ja nisi do me thonë me qata që... Me s'kena me bo, po, tana u largu gjithë se cili... A s'ken të dëgju, besom, s'ken të dëgju. Këta përse nuk e, nuk e bojnë plan, nuk, përse nuk e folin edhe nuk din me e fol këtë pjesën që shpe bojnë a është fakt. Po, po ja nisi keq që këta automatikisht menun gjithë se cili individualisht, se buxheti u lexu individualisht, po kenë dorë tona, po dojna na me bo bashk, apo individualisht. Me pas dasht, kur e morë që edhe ti me pas dasht, se ti e din që... Unë e provokova Albe. Me të vogë, ti me fol qetë kështu, e din se si ty, si mu, si shumicën krejt bëna ngujnë. Edhe tonë nishin kum pro. Po. Nëse ti kishe dasht realisht që na me bo këta, ti e provokove Alben, me këta jo, tjerë së more. Masa një rënë tavolinë bukës ku s'ken krejt tjerë, Arditi e paska një, unë se koni, unë veç e di që mu ki kthy, a do me marrë cigara, qa do me marrë? Që ka lexu zarfin, unë vetëm e kon, po, Alba më tha mu, no, Alba më tha mu, e ndajmë buxhetin, i thash, për pjesën teme mos vendos ti. Po unë jo, kam thënë që treti. Jo që mu marrë cigara në sen. Po, po këtë keni marrë cigara. Më qatë, qatë hinte. Provokim. Provokim. A e the provokim? Provokim. Albes. Po jo, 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 që ta me ka prum, me ka prum. Çka? Që e the për shembull që gjithë secili ka marrë cigare thojnë për këto. Po dhe vërtet. Po e vërtet është, po është buxheti individualisht. Po dhe a ja unë një për ushqim. Ndodh që ajo, Po jo, jo, nëse kishi dasht, kishi kuptu, krejt ishin çu n'kom, kishin thonë, po i marrin vetëm po, patjetër, po këtu nuk është që lodhin trunin në plot. Jo se lodhin, dun cigare. Normal që i duhen cigare, paketa cigare. Edhe ajo e krejt, po veç po të them se ja nisi keq, se ti me pa dasht krejt i kishe. Me pa dasht, më shumë mirë e bëmë. Me pa dasht, se këta nuk e kanë problem. Apo den, pajtohen, se shumica as nuk e lodhin trunin për buxhetin. 3-4 veta janë që folin për buxhet po, zakonisht. E ti si e ke një prej tyne? Gati kur si përzi. Jo, jo, kohët e fundit jam përzi edhe për buxhet. Jo, valla jam përzi kohët e fundit. Mos më shurdha më, kohët e fundit jam përzi për buxhet. Sot. Kur zi përzi, kur zi përzi. Cringe, kur jam përzi. Po çka cringe? A pse se më kalon që e bënë me Pse kalon në ofendime? Çfarë ofendimi cringe? Cringe, i ka herë. S'mirrna me ty. Cringe, mos bë, mos bë, që tash ky automatikisht ti je toksik. Ai bali, hec ta pastrojmë dhomën edhe mos ose qëndroj o vlla, që Kuj? Ej, qa nxjerr pe goje. Çka nxjerr më ti them për të të gjumë, me fjalë të llut do të shkon në fol mu. Kush ti, ma lun, po po, se dhe do të thotë që ti je emocionalisht i mvarur në mua, nuk mundesh të ta na ta luaj ty po, hapën kodin. Po është vërtet që jam. Se të vlerësoj tepër si shok, çfarë po, problemi? Po, të vlerësoj tepër si shok, po me jo. ta lujt, me ta lujt unë hot and coldin ty, me një shpi, kishe. Jo. Ti nuk të foli, s'të foli. S'është hot, ti je manipulues. Ti je, ti je cringe. Jo, vallaj, ti je toksik. Kush po më folë? Unë s'jam toksik. Ik bre, ik bre, ik, ik. E keni ba një buxhet, se cili ka porosit se në pa lidhje. Unë e kam shti pram, kam hi, e kam shti fruta për krejt ju. Banane. Qe, qëre, qëre prima, a do me thonë me kallzu qe. Çka me kallzu, jo, Edhe për juve kom menu. Po unë e mendoj, është e vërtet. Unë kom gatu gjithë, të sene Jo, se ka, o si përmena. Jo, unë i thash pasha zotin, pse u mërzitën për bukë. No, u mërzitën për bukë, unë e thash bukën e bajmë na. Ti kush, edhe me, edhe me bo me thonë dikush, unë e maj që qona i pari. Kush? Me bo me fol dikush për ty për kuzhinë, për këtë pjesën e kontributit në kuzhinë të këtë senet. Unë jam i pari që pasha zoten. Toxic. A do No, kafe? bro, pa marrë Do parasysh kafe? në mund Do të pajtu kafe? me ty, Do po. kafe? Në shumë sene, po në momentin që dikush fol diçka që s'është qashtu, Unë e Lëndrimi ka me reagu Ngam si këto. për ty si për krejt. Bukën ja u baj, ushqime ka, Edhe unë e perime bëj ka, bukën. Fruta kam marrë, vetëm mish s'kena me Ne du mi pas. bo pestët, qa pestët, Po, pestët po, të s'ka, po, s'ka. Qa e ba? Ka sos tomato, ka mish gjeli prej sponsorave, bajmë ragu, ka marrë alba, në rregull. Kështu sa ushqimit janë, A verdura, di qa, si a di qa nuk më pëlqen një sen më të të. Hajde, fol. Nëse ti, si klon, dën për shembull që tash ti na o, normal që s'kena pëlqyer na një tjetrin. Ha. Po, kur e bojna muhabetin, ti ai që e E zgjat. E zgjat edhe Po, që e zgjat, po, gjithmonë okej, unë, o, okej, vlla, flasim a di për pse? se mërës do më Po, thonë që i tu mo- bo debat, mos e fut kot. Po jo debat, po ti vetë ma bëne, po do me lyp debat, na tu bo bashkë Po, di se- bisedim, ti e ngrit no. zonin, unë e ngrit zonin, ti fol shpejt, unë e foli shpejt. Se ti Qa, më the do mu- me nxjerr debat, ti do me thonë jaj që i këti temës edhe ti e cek Si pjesën ka e pasha debatit. zotë, si ka prej temës, unë Edhe aty kur të na fol jena tu bo ka shen, bashkë se ti bisedim, the, ti më valla. thirre me nejt, apo vjen rrim jashtë, si orë me jashtë, O, e nise Klon, me fol për mram. Veç pak, po, se unë Mos du me pari kon- pritësi. No, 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 no. Mos u bë bre cringe, mos më bë cringe. Pa boj, s'ka E para, cringe. nalë një minutë, mos Hajde, sek, im të dhoma. mos sek. E para, nëse unë ju them që ato sene, është që, po, prom senet, e kum që që tash në prime, për shembull loja me tri parësi, bro, tash po dihet, edhe do të thonë Po, se loja, reagon more. ju, Ore, unë jam në pozitë, unë e kam një femën jashtë. Këtu më ka shpreh pëlqim njëra, jam unu më kujdes që mos më ra ajo keq. Ka ra keq, që më ka qitë keq, qysh e ke thonë edhe ti ta jo pjesë. Po, kemi bo lojë. Okej, ngam, kemi sqaru, aty lojë, çfarë loje bre? Aty kemi Po sqaru. në përgjithësi, this is a game që ka ardhin që të pikë, se ti ai që o valla, kishe dashtin ja qitë limitin. Na i një në çdo aspekt, Si kam thonë bre diçka për më lidha. ti po të ngrejsh, që Benita. kom thonë.